jemi dëshmitar se grupe të ndryshme ekstremiste, qoftë nga Serbia, qoftë nga Republika Srpska, qoftë nga Malizi, por edhe nga Rusia, kohë pas kohë kam pas ekskurzione kështu në për teritorin e Kosovës, po flasën të kaluarën. Ka pas fotografi të këtyre grupeve ekstremiste, sidomos ekstremit të djathtë, por ne suksesshëm i kemi menaxhu dhe neutralizu ata të cilët ka qenë rrezik për shtetin e Kosovës. Policia Kosovës, së bashku me prokurorin, e cila udhëheq hetimet, janë duke bërë hetimet më të mëdha në historinë e Republikës Kosovës. Pa tjetër, unë shpresoj se shumë shpejt dhe dalin me rezultatet preliminare. Kjo është edhe një ndër kërkesat që i kam adresuar edhe policisë, po edhe prokurorisë përmes policisë, që sa më shpejt ne të kemi një raport preliminar mbi të gjeturat nga ky rast, po edhe nga rasti i kidnapimit të tre policëve.